Më thuaj që të shofim Barbin. Zemra, me e pa herë Barbin, nuk quhesh bythshim, ama me e pa dy herë quhesh bythshim. Po unë që e kam parë pesë herë, në gjuhën frënge. Po ti qenke e çmenme mi shpirt, qa bën kështu më si e shef në gjuhën frënge? Me gjuhën frënge prishem shumë shpejt, unë po ika të natën e mirë, ta aj garin. A e shifni mër, Gari i ngrënë në Vizion Plus të premten në orën 6 në darkë, në si ndihet edhe në mëngjes mund t'jepet. O zemra, kur haj këto kosha dhe disi më duket sikur haj kokrat e cicave tuja. Shive të shi ulja duke fol këtu be ju, kjo bë kot sikur zjo. Ta dhe Gari komplet dhe më këshur skema, prandaj, është i gjitha me met kjo. O zemra, ha, dëgjove në i gjë apo nuk dëgjove gjë? Apo ku dëgjon gjë ti e ke menjën vetëm për kartë të shiku qa të them unë a dëgjova, s'dëgjova. O zemra, sa ke fol 2 orë të shimi, ishe heq bredhet ja 2-3 herë. Përdorje qik dorën se se ket thatë. E shikoni more, na i glabëroj karin Manjola. Ta shi ajde të më shif mësi. Do kar apo nuk do kar? Si e ke syrin? Me thonë drejtën menja më ka shku për kar. Vdek shiro të ullë të e morë ngoj.